që Shqipëria po shkon drejt një diktature, duke i pushtuar të gjitha institucionet, kë vënd po shkon drejt diktaturës. Dhe neve jemi një oaz liria atje. Ne nuk mund të pranojmë që të jemi nën sklavrin, edhe e kam thënë dy të rjerë, pa e përsëris prapë, të bjem në thundrat e një salep sultani. Nuk mund të lejojmë që të neve të bjem në, në nato kthetra, sepse ne, si kundra thash, jemi një oazë lirie. Dhe thirje e presidentin për të mbrojtu kushtetutën, ishte një, një thirje e qdo qytetari, ne nuk shkuam atje asë si përfajsus ose sim, simpatizant të një personave të veçant, uhum. asë si përfajsus të një partije politike, mua më kanë bërthirje edhe partije.